Atëherë jam e gjendur një vajzë aq e talentuar, e cila e ka nisur dhe e ka mbaruar librin me një ide shumë qartë, që ka lidhje jo vetëm me vargjet e bukura që ka shkruar, po dhe me imazhet. Unë gjenta të përgëzoj. Faleminderit që na besove ne si Albas. Faleminderit. Unë vetë kam zgjedhur një poezi që do duke është shumë e thjeshtë, po që ka një nën tekst shumë të bukur dhe unë do ta lexoj. Disti. Mëngjezi është kafeja, veza e skuqur dhe kreja. Paraditja janë shkallët, sportele dhe stilolapsat. Dreka është mani, pasditja më në fund shapkat. Mbrëmja është jorgani dhe libri dhe tavani. Jeta është i shpikësh ditës, pa kohë për poezi. Më përqeu shumë, ja dhe imazhi. Ti kenta si të lindi ideja për nga kjo poezi më lindi ideja. Ashtu? Unë kam studiuar për gjuhët e rësi dhe një ndër klasat që kemi pasur me pedagogen që një ndër ato që çmoj më shumë që është Vjolca Osja, ka qenë shkrimi krijues. Dhe na u dha si detyrë që të provonim të shkruajmë një distik. Dhe lindi ky distik që ishte bërë thjesht për të qenë një detyrë. Po ato dy vajzhe fundit që jeta është i shpikësh ditës pa kohë për poezi, më ngelën dhe më rezonuan dhe me njerëzit e tjerë që lexuan. Kështu që kur lindi ideja për të bërë një përmbledhje poetike, pa kohë për poezi ishte vargu që mendoja që e përfaqësonte më së miri, qoftë krijimtarinë time, mbase të pakët, po besoj që jo në numër të shumë. Jo, nuk do të thotë gjithmonë, do ta kundërshtoja, nuk do të thotë gjithmonë numri për poezinë cilësore. Me siguri që jo. Tash kjo ke ti poezinë më të dashur, që të na lexosh disa vargje. Poezitë mia më të dashur, në fakt kam një trilogji, por një ndër këto është ajo që më pëlqen dhe mendoj që më përfaqëson më shumë. Disa nga ato vargje. Sa do gjej tani? Më kujtove me këtë libër, më çove edhe te koha e kur ishim edhe ne gjimnaziste, që i shkruanim në përbloqe poezi, pastaj merrnim imazhe, i ngjisnim, kështu që është shumë e bukur, shumë gjë e veçantë. Sepse prandaj është titulli pa kohë për poezi, sepse njerëzit kanë pa kohë për letërsi në përgjithësi, ose paktën shumë apo qend të themi. Tamam. Kështu që ndërthurja imazh, poezi është bërë për... E lecon. E letëson dhe zime, letëme. Dhe shpesh mundet ta shfletosh pasaj. Ta shfletosh që fëtë për parë. Sa e të bjerë në dorë, e vërtet. Exaktisht, libër tavolina e quen. Shie fort të mbrapshta, është poezia për cilën jam më shumë krenare. Unë kam shie të mbrapshta, më përqen të mbarë flokët të rëmuj dhe ndjenjat në përvendet e veta. Vaje e gjërave të haruara në çantën e shpinës dhe gjoksi i ngritur e i rumbullakët. Më pëlqen djemt me fytyrë çunaku që flasin gjithë maturi. Po ndonjëherë më pëlqen kur e qepin gojën, nga që sipas si me gjysheje, të heshtësh është mençuri. Bravo. Më pëlqen gënjeshtrat. E vërteta si ka këmbët më të gjata se sa një bisedë gjysmake. Sisoj më pëlqen edhe vetbesimi, sepse është gënjeshtra më trullose e njerëzit. Unë do ta duar trokisja se më pëlqeu shumë. Ja, detaje duke si diçka, kështu që ne jemi në një manjak, konfiguracion. Po, kjo ka një nën tekst vërtet shumë të fuqishëm, kështu që unë falenderoj shumë. Ishte shumë kënaqësi për mua që bashkëpunova me Albas në këtë rrugtim të parë, si që në dalesa e parë fare për mua, dhe të falenderoj shumë ty, Dorinën, që më kanë ndjekur hap pas hapi, dhe... Libri më vërtet ka dalë, që nga kopertina, besoj e ke zgjedhur vetë atë, po, me shumë ne dashuri. I propozojmë gjithmonë autorëve, po edhe kur ata kanë dëshirat e veta, ne... Pa tjetër, plus, kjo është një projekt pak sa më i veçantë, sepse pak sa më ndryshe jo më i veçantë, se të veçantë janë të gjithë. Është integral dizajni, kështu që në një farë mënyrë Hina, që është vajzë që ka bërë dizajnin, është bashkë autore e këti botimi, ku dizajni është shumë rëndësishëm, kështu që... Kështu që i përshëndesim dhe unë të uroj sa më shumë lexues. Faleminderit shumë Rita, edhe unë ty.